Ulsi pak si Skënderbeu. Ulsi pak, jo, ulsi pak më herët tha, më fal, ta bëj pyetjen Tanaki mos, se po të dëgjojnë ty. Unë ndërmjet të dëgjoj. Po, faleminderit. E pak më herët ulsi tha që Napoleon Bonaparte ka thonë, historia është një rënë e madhe e cila është e pranueshme me konsensus. A thonë kështu? Tamam. Ti ke studiu histori. A ka mundsi më kon ke historia jote komplet rënë çka ke studiu? Edhe na me pranu me konsensus. Ti thua pak më herët që Napoleon Bonaparte ka thonë kështu. Dhe ti po pajtuhesh me Napoleon Bonaparte. Dëgjoj. A ka mundsi më pajtu me thonin e tij me thonë se ti kompletit të ful rënë sonte? Dëgjoj. Po me konsensus. Profeti Muhammed thot. Tash për histori po të vit, jo po, për profeti. Histori thot e profetit. Profeti Muhammed thot. Men kale ene alimu hadha jahilu. Thot, a i që pretendon që dia është ignorant. Dhe regulli kryesor që kemi ne shkencëtarët është që kur dikush këmbgul dhe thot, unë e di të vërtetën, a i është thjesht ignorant. Unë nuk pretendoj që e di të vërtetën absolutë. A ka mundësi me qenë kizderia ju të që kemë su të rënë? Ka shumë mundësi që tjetë rënë dhe unë jam i hapur për një debat shkencor, për të gjitha gjërat që them edhe për Skënderbeun. Dgjoj, unë në vitin 2017, nga që islamofob sikur greku Spartak Ngjela apo katolik ekstremist sikur Agron Gjek Markaj i ofenduan myslimanët shqiptar kur falën një bajram dhe u vu një ekran para Skënderbeut dhe than erdhën talibanët. Unë atëherë kam provokuar një debat kombëtar në Shqipëri. Është talibanaj që foli, unë s'më nejë. Unë kam provokuar një debat në Shqipëri, ku doli edhe kryeministri. Ne e folmi bajramin, po nuk jemi talibana. Po. Unë kam provokuar një debat në Shqipëri, ku doli edhe kryeministri Rama, mos ulmoi në parlament, e provokova kundër këtyre islamofobëve, ku unë i kam bërë ftes historianëve më të mëdhenj të Shqipërisë, që nga Plum Xhufi edhe me kompani, dhe i kam thënë, hajdeni në debat me mua, dhe vërtetoni se kush është Skënderbeu. Apo, unë i kam prezentuar fakte. E para, dokumenta arkivore. Oh, se si, në falë, austriakët kishin qëllim imperialist, që këtë Skënderbeun t'ja vinin për para fytyrës shqiptarëve, dhe t'a kthenin në idhullin e tyre. Po, profesor? Një minut. Unë jam, do më thënë, unë kam doktoruar në Firenze t'Italis, dhe pjesë e doktoratës time është nacionalizmi. Dhe unë në teoritë mia mbështetem në historian perëndimor sikur Ernest Gellner, sikur Benedict Anderson dhe historian të tjerë të nacionalizmit. Dhe kjo është pika e Skënderbeut që ndodhi në rastin e shqiptarëve, nuk është vetëm e shqiptarët. Po profesor, një minutë lutem ta mbaroj, ka ndodhur me grekët, ka ndodhur me serbët. Grekët e sotëm nuk janë grek. U shpikën. Po shikom pra. Dhe i shpikun, po shpikun nacionalizmit. Po profesor, grekët e sotëm, fal, grekët. Pa grekët piqet u bën grekët, bullgarët pi barinjeve që vetëm me bullicat e ty. E diktorin, vetëm logjistik për Perëndis Osmani ka shërbir, u bën milet, u bën shtet, më fal. Serbët po ashtu, që ishin shumë në provincë të vogël, u zgjeruan. Rumunët po ashtu. Dhe këto kombe u shpikën me mite të shpikura. Serbët nuk ishin identitet kombëtar përpara se të krijojë shteti i tyre dhe identitetet e tyre u shpikën. Edhe duke filluar që nga me këtë mitin e Gazimestanit ku nacionalizmi serb vjen edhe përkujton heroin. Po ne kur jemi te Gazimestani pse i ke qenë tregisht edhe kon Gazimestan? I kam çuar për studentët e mi që ti tregoj atyre se çfarë bëjnë serbët kur vinë këtu. A çfarë bëjnë serbët? Mos ke dashur me mbështesë ata. Jo, por Berat Buzhala ma ka marr foton atëre nga Facebook. Dhe ka thënë shive ky është me car Lazarin. Unë nuk jam me car Lazarin, se në të njëtën kohë që kam qenë Gazimestan, kam qenë edhe në Sultan Murat, kam shkuar të tyrbeja e sultanit, kam nxjerr të spit dhe i kam bërë dua Allahut për shpirtin e Sultan Muratit. Por, kuptohet Berat Buzhala, nuk ma mori atë foto, që të është e ky është me Sultan Muratin, po më mori foton ku isha me tre gjishtë. A kalim tek një pyetje tjetër, shkurtimisht, profesor? Orzi. Kishe qenë të rishëtën e 15, a kishe luftu në kratë Balabanit atë Skënderbeut? Imaginar është. Pyetje shumë e vështirë. E kam seriozisht, për të humorin. Në qofë se do t'isha... Tani, këthejmë mrapa. Në qofë se do t'isha musliman, do t'isha me Hamza Kastriotin.